Tiket bukur flokë në, pëse se zjatë? Ja? Shpes për një që ka i e lakë? Lojti nga me në te kokë, këse vi. Pasoj o njëre, Baru! Sa me sa janë në shefi? Hingre të dreqet e ti, që do këtu? Hingre se jem pupë të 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 Ku i lasha tonë, fa, për zotën, sigur të disha. E, pike zesë, për së në le menje, të hol me vetën e.